Po sa të paskan dashur e të paskan admiruar, mor burrë i dheut. Po dhe ata që s'të lanë shkop ndër rrota pa të vënë. Dhe gur në kurriz pa të hedhur. Kështu e nisi kryeministri Edi Rama homazhin për Fatos Nanon, ndërsa qëndronte përpara arkëmortit të paraardhësit në krye të Partisë Socialiste dhe njeriut që e përfshiu në politikë. Nuk e fshehu as këtë herë kompleksitetin e marrëdhënies së tij me Fatos Nanon. Një marrëdhënie që e përshkroi si të zhvilluar mes dy ekstremesh. Me Fatosin ne ndamë, thyem dhe rindamë bukë. Por historia e marrëdhënies sonë zhvilluar mes ekstremesh nga birësimi im në familjen socialiste me bekimin e tij deri tek vrasja e babait Për marrjen e skeptrit të tij nuk ka vend këtu në këtë eulogji. Në kujtesën e Ramës, Nano nuk ishte vetëm njeriu i politikës, por edhe simbol i rilindjes personale pas rrëzimit. Solli në kujtesë fotografinë e famshme që qëndron në hyrje të selisë së Partisë Socialiste. Këtë imazh të një njeriu të çliruar sapo kishte dalë nga burgu. Në selinë e partisë që ai udhëhoqi, qëndron një foto Tani më e mirënjohur e tij, e cila për mua mbetet pamja më domethënëse e Fatos Nanos fill pas daljes nga burgu. Më befason gjithnjë ndryshimi i hatashëm mes atij Fatosi dhe Fatosit të prangosur para gjykatësve që e burgosën. Rama mbrojti edhe një nga momentet më të diskutueshme të jetës politike të Fatos Nanos, takimin me kasapin e Ballkanit, Slobodan Millosheviqin, me ton të bindur, ai tha. Por jo vetëm që në atë takim dhe në atë bisedë nuk ka asgjë prej tradhtari, po kur një ditë të dalin si duhet në dritë fjalët e thëna në atë takim, e rendit Fatos Nanon në rreshtat e nderit të historisë së Shqipërisë. Në fund, Rama refuzoi t'i japë lamtumirë Fatos Nanos. Më vjen krejt natyrshëm të mos të të them lamtumirë, po thjesht mos vdeksh kurrë Fatos Nano. Nën tingujt e My Way të Frank Sinatra, që shoqëron trupin e ish-kryeministrit mbi shtratin e topit, Fatos Nano i la një tjetër mësim politikës, ndërsa bëri bashkë kryeministrin e Shqipërisë me atë të Kosovës dhe Ali Ahmetin, liderin e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut.